Tash pra sepse hoqi zgjedhjet dhe qeverisi keq. Çfarë do për para qeverisës? Tyre ju e ka nisur që në 2009. Po pra në 2009 sepse humbi zgjedhjet e Edi Rama për shkak të papjekurisë vet politike, në vitin 2009 na kushtoi 4 vjet opozit. Do ta shpjegoj pse. Nuk ditë të bënte koalicion. Zgjedhjet kishte një program. Në fund zgjedhjet totalisht i papërgatitur. Dhe mbasi humbi zgjedhjet dhe kush ishte kosto e kësaj? Nuk ishte kosto që ngelem ne 4 vjet në opozitë, mund ngelem edhe 40 vjet në opozitë. Unë vet ta mbaroj. Po. Kam 11 vjet në opozitë që në vitin 2005. Nuk besoj se ka njëri në Shqipëri që ka bërë 11 vjet opozitë. Se unë kisha 8 vjet kur ishte Saliu në pushtet, kam edhe 3 vjet de facto me rilindjen. Megjithatë po kthehem nga 2009, me që më pyetë disa herë. Në vitin 2009 për shkak papjekurisë të Ramës ne humbëm zgjedhjet. Kosto e kësaj nuk ishte opozita jon. Kosto e kësaj e kosto dikush ishte. 21 janari. Nuk do kishte ndodhur 21 janari po kishte fituar zgjedhjet. Nuk po fajsoi njëri më. Po them se çfarë ndodhi. Rënim, varfëri, mund kishin marrë në pushtet pak më shpejt. Dhe për këtë arsye, më fal, për këtë arsye, i kërkova Edi Ramës që siç ndodh kudo, ndodhi në Angli para 6 muajsh. Kryetari opozitës humbi zgjedhjet, partia e vetë tha ik dhe iku. Tani unë shkova te partia e zgjedhjeve. E njëjta gjë, e njëjta gjë kërkova unë vitin 2009 dhe kjo ishte një, më fal, ishte një kontradikt në parim. Në parim. Për shkak sepse nuk isha i bindur dhe nuk jam i bindur që nëse një parti nuk funksionon me rregulla, ajo ka arsye. Blushi, në rast se ju po flisni për parime, dhe një mua mundësi të bashkëtoj me të. Përse nuk e dorëzoni mandatin e Partisë Socialiste që keni marrë me logon e Partisë Socialiste në Elbasan? Po, një njeri pa kënaqur me qeverisjen dorëzon mandatin që i ka ardhur nga kjo parti. Përse shfrytëzoni sot mandatin e kësaj partie për të kritikuar këtë parti në parlament? Përzi, kujt ja mandatin? E thashë në parlament duhet ta përsërisë se ta seroj këtë pjesë. Elvis Roshit, do ishin dakord? Gjithë do ta dorëzoni, s'ka rëndësi kush vjen fare. Jo, ka shumë rëndësi, sepse jo, ka... çështja është princip. Keni marrë një mandat si Parti Socialiste. Do ta shpjegoj, do ta shpjegoj. Dhe sot po shfrytëzoni kundër saj. Do ta shpjegoj. Po. Kjo është një gjë që nuk më kap dhe nuk do më kapi kurrë kontradikt morale. Nuk besoj se ju mendoni që unë këtë mandat po e mbaj për çfarë? Më thjesht dorëzoja, në fakt. Flasim për një parim. Për parim, po të flas parimin. Ky mandat dhe para se të them se për çfarë e kam përdorur dhe për çfarë do ta përdor, po të them që nuk besoj se 100% apo 90% e shqiptarëve do dorën që unë dorëzoj një mandat ke Elvis Roshi, ke Mark Froku, ke Arben Noka dhe ke gjithë ata që votojnë për mbetjet. Ku t'i jap? Njeriu që do vit votoj për mbetjet në parlament, për import të mbetjeve. T'i jap njeriu që do vit votoj kundër arsimit publik. Derisa ju distanconi me forcë politike, distanconi dhe me një forcë politike demokratike e cila e shpreh mendimin e vet me votim pevzi, po unë dia kështu dhën mandatin. Po kush t'ia jap? Sepse unë nuk e di çfarë do Partia Socialiste, më fal. Nëse Partia Socialiste do kishte mundësi të votonte, çka e drejtë ju hoq para bile, më tha dhe referendum. E di që ai referendum është i vjedhur. A ka mundësi unë bashkëtoj me parti që vjedh votat e veta? I vjedhur, i provuar ka reciprisht. Edhe në gjitha rrethanat ju e dini që do votoj. Po nuk ka rëndësi pse vjedh. Nuk e di se do të ishte votimi. Kundër kësaj. Po si? Kundër jam edhe po, edhe këtë parim. Po. Atëre kujt e jap? Se ti e mandatin një partie e cila përdor për mirë, e cila voton për interesin publik, e cila nuk voton për kanabizimin e vendit, nuk voton për kanabizimin e vendit, e cila voton kundër banditëve në parlament, më fal. E cila voton për reforma që ulin papunësin edhe ulin varfrin. Kujt ja jap të mandat? Dikujt që do vi aty në vendin tim. Raporti mandatin është i juaj personal. Ta thash pra, një partia demokratike do ja kishte dhënë ditën e parë se nuk më vlente. Po nuk mund t'i jap këtë mandat. Sot i blushit, bëj. Më fal, po? një njeriu e thash, që do vi dhe ditën e parë do thot. Çka thonë Edi Rama? Do thot, nuk po ikin shqiptar nga Shqipëria. Ata që ikin janë grek. Janë shqiptar që jetojnë